Po të të lëvdojmë në nënën A? Se ta në ta ku janë çiftet? Zafsh, më ja kanë të vita ma shumë. Mos E ma mirë mos të konë heq. Ku je njeri? A mur erdhe? Kjo qika, ha? Qysh je? A je mirë? A je mirë? E, mashallah. Këtë lëm, hajtë se për ty shumë i mirë, o. Hi, hi, ti atë që do se meriton. Jo, valla. Bash. Që, apo të pëlqen? Po kam unë për që mund të panin ti. Po do pish më ndonë nëse kam problem. Po i një kërë se po më pengon. Ja, jo, s'kan me hi të që kjo kërë, po kanë me hi të që kjo. Po shkam shtinë aty? Që të që kjo kanë me hi, e? Që të keni me hi? Po shtonë. Po, vallajn. Ja, u kina... E, ja, ndjerë për aty, hajde që to, se ju kena kështu klient të rregullt e për qefi, ja u kena bo një farë surprize. Pita? Mira, që ku e ki kontratën? BMW, e kije. Okej. Menove që kurs, po që ta kena bu një surprizë se të kena kështu klient. A pendro? Po ta ja nënë. Ja, po mund si me marrë me bos me çu. Po seriozisht, kam pas ta kërkaj, ha? Seriozisht, kam pas vaj kare. Po ta të me bos. E do po. Ja, ka nisa me bo, sa shpejt të bëha ju. Shu, shu, po se teknologjia re. Sot kam me qitë kanun Nga ka me teknologji të re. A është jam i makinë Faruk. di surprizë, a Po, makinë po, do me qira? surprizë. Po, surprizë, bëha ja. Hej. Faleminderit shumë. Respekt. U dha marrë, e shihem. Faleminderit shumë tonë. Jo, me doni do të- Natën e mirë. Po, hajde tonë natën e mirë. Ka që ishte. Shihemi surprizën tjetër.